Njihuni me këtë kishë që nuk pranon besimtar pa armë. Një prift i fiksuar pas armëve ka mbajtur një mesh vetëm për çiftet të cilët ishin të armatosura me pushk AR-15 dhe kishin në kokë kurora me plumba. Kisha kontraverse, tempulli i bashkimit dhe paqes në botë në Pensilvani, në shtetet e bashkuara të Amerikës, e mbajti këtë mesh vetëm 2 javë pas masakrës në një gjimnaz në Florida, ku atje u vran 17 persona me një AR-15. E çuditshme është se ky prift nuk pranon besimtar pa armë në kishën e tij. Në rastet e ralla, ai kur i pranon, i ul në fund dhe i ofendon. Të armatosurit kanë pirë verë të bekuar, ndërsa zyrtarët e kishës bekuan armët AR-15.